Është koha për një tjetër bisedë në studion në kuadër të emisionit Bon Bon. Do të flasim me dy artistë të cilët në fakt janë pjesë e një projekti të disa artistëve nga Ballkani dhe nga Evropa, e që ka një emërtim të njohur për kosovarët. Quhet Baushtell. Dhe këta janë bërë bashkë për të krijuar art pa barriera në Ballkan dhe në Evropë, megjithatë për punën se si po ecë ky aktivitet dhe në cilat faza do të kalojë në përgjithësi Baushtella, do të flasim në studio me dy udhëhecit e këtij projekti për Kosovën, Rina Kikën dhe Arber Salihun. Mirëserdhën. Mirëserdhën. E thash që është emërtim i njohur dhe po asocion me Baushtellën e imigrantëve kosovarë në shtetet e Evropës. A është vërtet e menduar të asocioj kështu? Jo, domosdoshmërisht, e kemi emërtu kështu për shkak se domethënë mas pari ta të asaj është pyetja për cilën jemi të e bë projektin është në çka beson ti? Edhe domethënë besimi, çështja e besimit është një çështje e cila është konstant në ndërtim. Domethënë është një vendetim i cili ndryshon të në kuhën, edhe për këtë arsye vendërtimi i viprave artistike është një koncept cili ne kemi zgjedhur për këtë projekt. Prandaj edhe Baushtell. Prandaj edhe Baushtell. Për të ndërtuar diçka. Për të ndërtuar në mënyrë konstante diçka që mundot me sen të ndru. Dhe ky është qëllimi i Baushtellës që të ndërtoj, të krijoj art. Si është konceptuar? Është konceptu prej një artistit Zvicrës, Tobias Bienz, i cili ka një interesim shumë të madhë për Prishtinën që është ka shumë vite. Ideja ka qenë e ti, do të me cekë që ideja ti ka rrjedhë si një vazhdimësi e projektit Prishtinë Mon Amour, që ka qenë një projekt i Tobias Bienz, Rina Kikës, Astrid Ismailit edhe ma shumë se 180 njerëz të tjerë në vitin 2012, kur e kanë, do më thunë, shumë të rritë Prishtinës, e kanë marë në dorë Bërë Ramizin, e kanë rifunkcionalizu salën e Diego në saj dhe kanë qëndrumë në hapsin performuse, ma shumë se 2000 njerëz e kanë po atë performansë. Kjo është si vazhdimësia saj, diçka shumë ma e madhe, është në tre qytete ndryshme, është Prishtinë, Beogradë dhe Cyre, më ka për qëllim me bu një shkëmbim, do më thunë, të artistave të në tre qytete edhe, koncepti ka qenë i tobit, po do më thonë qyshatseka majerët është Baushtellë dhe dita ditës evolion këtë kësan, e ka konceptin e definum, do më thonë do të veprat artistike do në më përgjigj pytjes në qka beson ti, ose what do you believe in, ose thjesht me qenë reagim dhe aso pytje, po mundet me qenë do më thonë në qfar do forme të artit mujnë njerës me reagun dhe aso, të janë njës prej muzikës, skulptur, piktur, art performus, poezi, literatur, teater, valzim, qatë ki qatë. Qka besoni ju? Baushtella? Qka besoni na? Me kalzu sekretin, a? Pa kjo pyetje personale, ma përpara të shumë thunë. Kogja personale. Ose si me dhonë përgjigjen e gjenë. Nësë ju keni shtruar edhe artistëve, njëjtën pyetje, ose qfar besoni ju si Baushtell, si njerës që keni po punoni në këtë projekt artistik, qëfar beson Baushtellës e do të arri në fund këti procesi? Unë e mendoj se na si ekip një farë mire jemi të i besu në krijem edhe në krijim e diçka tri e me energji shumë të ndryshme për njëna tjetërës. Edhe mendoj se në fund këti projekti kemi me kriju një performansë 6 ushe, cila ka më majtë në kampusin e Universitetit Prishtinës në Prishtinë, e cila supo asë njëherë në Prishtinë, apo në Kosovë, apo në rajonë. Do me thonë, kam i përmbajt... Në formanë 6 orëshe arti. Po, dhe cila kam i përmbajt... Vetëm njëherë kam i përmbajt, edhe kam i përfshi 30 vepra, do me thonë, të artistëve, apo edhe ma shumë, po mirë po 30 vepra të prej artistëve cilët kanë mu përzgjith. Do me thonë, momentalisht është aplikacioni i hapën për artist. Do të kasëm edhe për aplikacioni? 16 mars, edhe do me thonë, në fund kemi me performu bashkë me krejt ata artist, edhe me krejt artist të tjerë cilët kanë mu bashkan gjit, edhe jo artist cilët kanë mu bashkan gjit. Edhe ma mërmenja se sidomos Kosovës edhe skenës të artit Kosovës kam jadha një freski e cila shpresoj që kam e rezultu në bashkëpunime tjera në mes të këtyne tri qyteteve edhe në mes të artistëve që kanë më marë pjesë, ato edhe që ndoshta kanë më njoftu për hirtë parë në projektin tonë.
Zata është tonë se, sigur e thata dhe tashmë, deri me 16 mars është hapur mundësia që njerëzit të aplikojnë në këtë projekt në webfaqen baushtel.org. Kush duhet të aplikoj, kush mund të aplikoj, cilat janë ato karakteristika apo veçori që duhet të ketë një person për të aplikuar? Duhet të jenë domosdoshmërisht art? Apo duhet jo, të kenë dhe... art varet që ka definon artin, po bukuria këtij projekti është që nuk kufizohet në njerëz që domosdoshmërisht i thonë vetes artist për me kriju diçka. Çka se cili njeri që do më thonë i ndezet një reagim kur i bëhet pyetja në çka beson ti, mundot me marë pjesë në baushtel. Do më thonë s'ki nevoj me konsideru vetën si artist, do më zdëshmërisht i thjesht, çka do që i t'vjen më shpre, mund është me ardhën me shpre në baushtel. Edhe... Vetëm për të ardhur për të thënë diçka? Kështu? Për, pa ndo një koncept artistik? Njerëz po kanë nevoj për hapsinë me shpre vetën. Edhe po menoj arti është koncepti i definumi qësaj që e thash, po s'do më thonë gjithë se si më kun në din. Po edhe kam metoda të ndryshme që shë mundet më bashkëpunu me neve, që shë mundet me qenë dikush pjesë e baushtjelës, ose më ba pjesë e baushtjelës, na kemi nevoj, është një projekt shumë i madhë, më thonë kam përfshi dikun me gjasë ma shumë se 180 njerës, edhe na vyjnë për shamë vëndetar, ose edhe njerës që nuk njëha nështë shumë të rahat më shprej mënyrë artistike, mirë po kanë dëshirë me qenë pjesë e qësaj energjie dhe me kontribu me ndo një... Vesh me prezencë, vesh me energjinë, vesh të qenë që atë. Edhe në avyun, përpojnë, jena në kërkim fotografëve, dizajnerve, të njerëzve që jënë, do me zanat live të ndryshëm që jënë të mirë me ndërtu sene. Plani unë, koncepti unë është që me imlet krejt njerë që kanë dëshirë edhe vullnet me bu diçka që me bu diçka. Me bu diçka, me kriju diçka në baushtel. Folëm për këtë punë, për në duat të flasa dhe për proceset që do të kaloj baushtela deri atëherë kur do të prezentohen gjithë kjo punë që po bëhet. Në qëfar fazash do të kaloj projekti gjitha njerë që do të aplikojnë, potencialisht mund të ketë shumë, kush do t'i seleksionoj ata? Si do të shkoj i gjithë përgatitja dherë në momentin kur prezentohen? Do me thamë, me rëndësishme përmend se projekti kalon në dy faza kryesore, cilat janë faza e hullumtimit edhe faza e performancës. Në fazën e hullumtimit, ajo kam e fillu me... Njerë krit projekti gjatë 10 javë dhe kam u majtë prit 13 korrikot dheri me 19 shtatorë, do me thamë gjatë virës, edhe fillon, do me thamë, në Cyre, ku kemi me najtë 2 javë, masa një vazhdojmë 2 javë në Beograd dhe 2 javë në Prishtinë. Në Prishtinë, masa një përfundojnë kjo faza hullumtuse, po me rëndësishme me përmend që gjatë saj faze kanë me umajt 10 evente kulturore, artistike, të cilat kanë me qenë, ka 10 në se cilin qytet, dhe më thonë, 10 në Cyre, 10 në Beograd, edhe në 10 në Prishtinë. Ja, vjen me cikë që veqa kemi njësë me i siguru këto aktivitete, dhe më thonë, em një unë i pari malë që ka me majt një ligjerat bashkë me performansë në baushtel, është gitaristi famshëm Petrit Qeku. Edhe, do më thonë, jemi në bisedime me shumë artist tjerë të mlejtë që, do më thonë, njerëzve që jënë pjesë e ekipit, bas, me pas në qka më kapë, me pas disa njerëz veç se që e kanë një bagaj artistik, edhe me u inspiru pipi aso energjie që me kriju diçka. Po ju vetëm kjo, kemi me pasat diskutimet ndryshme, për shambull për timën e besimit, kemi me marë shkenstarë edhe... Teo Lag ose edhe Priftrin, Hoxhallar, cilët kanë me spjegu për shambull atë anë të besimit, për shkak se jemi të dashtë me imbulu krejt gjithë shka që ka, kuptohet me fjallin besim. Që i mundet me qenë gjithë shka, edhe kështu që i ratu i mënu, imbulu sa ma shumë Priftrinë, fushave të ndryshme, edhe ka me qenë, ma mërmendja një fazë shumë e mire dhe për Prishtinë, të i qenë se nuk ka shumë aktivitete kulturore gjatë verës, edhe në qatë fazë, dhe më thonë, ka me qenë dhe t'i vente. Përsa i përket fazës selekcionimit, dhe me thonë, me 16 mars në bëllët aplikacioni, apo afati aplikimit? Ja, vjenë cikë që është, dhe me thonë, bëllët aplikacioni vetëm për njerës që dojnë mu bashkanëgjit në të rrëthimin. Se njerës që dojnë mu bashkanëgjit, është e mund, dhe me thonë, jënë 30 njerës, që kanë me qenë të udhëtu, dhe i prej se cilë qytet. Përveç këtën e 30 njerëzve, në se cilën qytet, plani është me në bashkanëgjit, ka 50 ekstra njerëz që nuk udhëtojnë, po janë vetëm njënën performantë. Vetëm për projektin e Prishtinës? Po, për shambu. Kështu që për këta njerëz që nuk kanë me udhëtu, afati është i hapër edhe me gjatë, po të i marë parasysh që
nuk po ken atë mundshme më këtu pa viza dhe ajo procedurë marku, na vjen me mbyll afatin për artistët udhëtues me 16 mars. Edhe seleksionimi. Po seleksionimi, domethënë seleksionimi bëhet në bazë kryesisht sa janë artistat hapun për senat ndryshme, sa nuk janë të ngecun veç me një drejtim që kanë mujtë me pas të njëtën, ose që apo di sa janë fleksibil në mendimet e tëne, seleksionimi përzgjedhët prej ekipit bazë të projektit, tu u bazu sa artistët i përshtatën projektit. Në regull, por pse është përgjedhur vetëm Cyrihu, Beogradi dhe Prishtina? Me qenë se projekti ka emnin Baustel, Balkan Temple, apo jo? Paj, na me qëth, i kishë marrë kej qytetet e botës, edhe kishë mbu një projekt ma më kej botën. Jo, me qenë se ka emnin Balkan Temple, atëherë? Po këshira, Cyrihi e ka një farë predispozite, dhe e ka një tendencë me qenë pak sa balkanike, unë kur kom shku që tashë në Cyri, e shisha, është i vetëmi vend, diqysh në Evropë që unë e kom pa që për një me e kuftojnë qëtë mentalitet. Adin, e kanë të natërshëm. Kështu që një farë njëre, Balkani edhe Cyrihi ma lidhë një farë variante. Pse bashkë të tre qytete, paj, mas pari është interesant, mu më duhet Prishtina me Beogradin me bashkëpunu që me kriju diçka pozitive, po ma mërmenja që qëtë veprat ma interesante të arti që kishë mujtë për qitë është me një situatë cilën jemi na, që një farë situatë e bizarë. Edhe Cyrihi është aty thjeshtë se Tobi, do më thunë, udhëheci i projektit është i Cyrihit edhe. është e nevojshme me pas edhe një qytet me një traditë shumë... Balancues? Nashtë edhe balancues, po do të me ditë që Cyrihi e ka një traditë shumë të fort artit. Do më thunë, një për fryma e kryesore të artit shekullit 20, dadaizmi ka linë në Cyri, edhe para asoj ka pas artist që do më thunë shumë një kultura dhe shumë atë pasën se Balkani, edhe përfshimja e artistëve zviceran në këtë projekt, ko me qenë një pasunit te për e madhe, edhe këtë skena artit Prishtinës e edhe Beogradit, ko me pasë rastin me përfitu për këtë kësaj situatë. Dhe nga mënyra se si po flisni për këtë projekte, si po i shpjegoni se qëfar do të kete, si do të zhvillohet i gjithë projekti Baustel, më mjepet përshqype se do të kushtoj bukur shumë. Kush financon, kush mbështet financiarisht gjithë këtë projekt? Deri tashë kemi siguru gati gjithë shumë në projekti, mirë po halojemi në fazën e fundraising, kështu të lidhës fondeve. I kemi disa sponsor shumë të mdajnë, si do mos në Zvicër atje normal jënë procedurat shumë aherët për me apliku edhe atje veç i kemi marë përgjigjet, këtu jemi hajlon pritje të përgjigjeve. Atje i kemi shumica e më përshamullës kantoni i Cyrihut edhe qyteti i Cyrihut që jënë dypi donatorve më të mdajnë, masën jënë Migros Kultur Procent edhe Robert Bosch Stiftung edhe shumë tjera, qësa shumë pëmbin menë. Që në hanë përkra atje mas shumë të... Prej funksioneve që vëritare... Këto i kemi apliku... Tash po presim përgjigjen... Po presim përgjigjen... Ministria Kulturës... Kemi apliku atë edhe në Komunën e Prishtinës... Edhe Ministri tjera të integrimeve evropiane... Ministri në Diasporës... Mirë po... Shumica janë në përtakime edhe kështu që i kemi... Zbatu dhe tash që i kemi maj, kanë qenë këgja kështu të mbështetës edhe në Zvicër kemi qenë një taku me konsulin e Kosovës atje në Cyre edhe ka qenë shumë entuziast për projektin tonë që pëndodhe dhe tashuim tash qëfar mbështetje për e... A më ndoni se do të ketë shumë njerës të Kosovës të interesuar për qenë pjesë e këti projekti? Na veç i kemi... Veç i kemi... Ka filluar interesimi? Po, aplikacionë në Sfonalën. Sfonalën. Ka, do më thonë, njerës të ri këto... Qëpar profil janë më te për njerës që kanë aplikuar dheri më tash? Janë... Kërësisht janë të ri. Janë ashtu shumica janë... Prej 90 të naltë, ka edhe 2000 e sa është i majriu? 2000 është majriu. 2000 është majriu, kështu që... Që ta që kam bu 15 vjetë 2000 isha fara më në. Dhe që do më thunë ka mbi 150 aplikime dhe që ka në ardhë për 3 qyteteve. Masë shumë të për këtën e 3 qyteteve ka të Prishtinës. Kjo të regonë që në Prishtinë njështë jënë të undë për me pas aktivitete edhe veç ka nevoj diçka që ju jep mundësin me bu
diçka edhe me njëherë bashkangjitën. Ose ndoshta kanë më tepër hapësirë që të zhvillohen në këtë aspekt? Definitivisht, kjo është mundësi shumë e mirë. A keni menduar që ndoshta edhe ky projekt brenda zhvillimit të tij në pjesën e Kosovës, pra për Prishtinën, që të ketë mundësi të lëviz në qytetet kosovare, apo kjo është e pamundur tash? Nuk është e pamundur, jemi në shqyrtim, sidomos në Prizren, kemi interesim të madh me e bajt disa prej eventeve tonë atje, po e ndo është herët me konfirmu këtë sen, të presim që apo ndodh me kodë, gjitha do të konfirmuar. Vlen me cek, kemi partner, përveç partnerve donatorë, do më thunë, në Cyri i kemi partner dy teatrët alternative kryesore të Cyrihut, Rote Fabrike dhe Gesnerale, që kanë mena më bështet atje. Performanca kryesore në Cyri ka më bajt në kishën Frau Münster, që është një prej kishave më të famshme të Zvicrës, është ikonë në për postkardat të Cyrihut del aty. Gjamat ja ka bu Mark Shagalli, një për artistëve më të famshëm shekullit 20. Në Prishtinë kemi me bu performancën në kampusin e Universitetit Prishtinës, do më thunë, e tërë hapsina rreth bibliotekës, rreth, do më thunë, ai bari që është rreth fakultetit të arteve edhe rreth kishës, krejt ka më mush me njerës. Në bjen pri rektoratit të Universitetit Prishtinës për me shvizuat hapsin për virën e ashme, edhe pri kësaj bibliotekës komtare, do më thunë. Edhe aty edhe mi kemi majtë sigurisht edhe disa eventë, ndoshta mrena bibliotekës komtare, gjatë fazës ulëmtuse, mirë po gjitha do të konfirmohen me ku. Po ndukët që gjatë verës, para realizimit praktik të i projekti Baushtel në Prishtin, do duhet të flisnim edhe njëherë, por tash për tash, besoj që u than ato dhe u bë thirje edhe për gjitha ta njerë që do të donin format të rrëzme të jenë pjesë të projekti të uaj. Ok, veshtë të cekja dhe një website-in www.baushtelle.org, me dy loja, do më thunë që baushtelle.org, aty mundeni me hi edhe me u bashkan gjitë në projektin tonë, edhe një avë ka ku për me u bashkan gjitë si artist udhëtus, për ndryshe mundeni edhe me na bo follow në Facebook, Baushtel Balkan Temple, edhe krejt informatat ju në aty. Faleminderit shumë edhe një. Faleminderit juve. Faleminderit juve.